Ditën e sotme në orën 13 në GKKO pritet të zhvillohet seanca paraprake për ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu për dosjen e tragjedisë së Gërdecit. SPA kërkon që Mediu të gjykohet për akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim me kuadër komandues ushtarak. Seanca paraprake do të drejtohet nga gjyqtarja Irena Gjoka, e cila do të vendosë nëse dosja do të kalojë për gjykim apo do t'i kthehet pas pakut për plotësim hetimesh. Çështja ndaj ish-ministrit Mediu është rihapur pasi Zamira Durda, e cila humbi të birin në ngjarjen e Gërdecit, e kallëzoi atë në SPAK.